si pas ligjit dhe më në fund në këtë vend duhet të ketë drejtësi të barabartë për gjithë. Pavarësisht e emrit Lulzim apo Erion dhe pavarësisht oficit, kryetari opozitës apo deputeti kuvendit të Shqipërisë. Në qoftë se qoftë edhe kryetari bashkisë të Durrësit, të Vlorës, të Tiranës, të Ndroqit, të Kamzës, e kështu me radhë, cili ndo, nga Aja deri tek Zhëja. Kush përfshihet në veprat paligjshme dhe ka dyshime të arsyeshme mbi të dhe prokuroria formson dyshime të arsyeshme për secilin prej tyre, pa më të voglin diskutim duhet hetohet dhe pa diskutim duhet gjykohet, sepse zotria për cilin po flasim, kjo është akuza e dytë që ka mbikurisë publike e ngritur nga një prokuror. Në të parën nuk u gjykua. Në të dytën po bën të njëjtën përpjekje për të fshehur pas kauzave të tija politike për t'i shpëtuar po prapë kësaj gjë. Nuk është e mirë kjo gjë. Edhe për të vetë. Sepse është i vetmi njeri tani që flasim, njeri politik tani që flasim, që ka akuza penale mbikurisë dhe që refuzon në mënyrë më të qartë mundshme të gjykohet, madje bën përpjekje për të penguar drejtësinë për t'u hetuar.